Njerëzit të smur, a mund të agjërojnë? Njerëzit të smur, nëse kanë fuqi ta përballojnë, lejohet që ta agjërojnë. Ashtu siç ju lejohet atyre që të mos agjërojnë. Femen kanë me ridhën, au ala sefer. Ai që është i smur, dhe i smur quhet ai njeri që agjërimi e dëmton, ose agjërimi nuk ja lën shërimin të marri pushtet mbi smundjen, ose ja lën smundjen të jetë, të mos avancoj, në këtë rast nuk agjëron. Nëse smundja është e pashërueshme, nëse smundja është e shërueshme, dhe njëri ka mundësi të agjëroj, agjëron. Nëse një smundja është e shërueshme, po s'ka mundësi të agjëroj, nuk agjëron, agjëron më vonë. Nëse smundja është e pashërueshme, a i lejohet njëri që të agjëroj, a i me të vërtet mund tjetë më smundë pashërueshme, po ka mundësi më agjëru, ka forcë, lejohet. Po nëse smundja e pashërueshme, dhe s'ka mundësi të agjëroj, atëherë ushqen për çdo ditë agjërimit një të varfër.